يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، شكوس اندلور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمن مسيون انتون ترادس فسكية رمضانت. Për sonë të para josh, inshallah, do të flasim për një temë madhështore e që është tema e pendimit në Ramazan. Pastaj vëllezër të imanit, Allah subhanahu wa ta'ala ka përzjell pikove tona sezona me të cilat ne adhurojmë Allah subhanahu wa ta'ala. Në këto sezona gjithashtu ka përzjell ditë, natë, dhe momente, orë të caktuara, si mirësi dhe dhunti prej Allah subhanahu ta'ala, për me cilëve ne arrim të adhurojmë Allah dhe arrim të fitojmë, insha Allah, në isinë Allah subhanahu ta'ala. Për ndaj sahër që në horizont shkelqen, hënare Ramazanit, muslimonë ju kthehen në ditët e periudës e bereqetshme, dhe të cilët ata arrin prehjen shpirtërore, dhe në këtë muaj, agjerusit arrin horizontet e pastërtis shpirtërore e tyre dhe e fshin prej balit e tyre atë lodhjen e vështesit e jetës e tyre. Prandaj muslimant, kur të presin këtë muaj të madhërishëm, pa dyshim që në shpirtrat e punë mirëve vjen edhe vendoset hareja, dhe në zemrat e adhuruesve të Allah subhanahu wa ta'ala zëvend lumturia, andaj se cili prej tyre shpeson të arri atë momentin apo qastin kur Allah subhanahu wa ta'ala e pranon për robi tina edhe e pranon për robër e ti adhurimin edhe duan dhe kështu të arri knaqësin edhe pranimin të Allah subhanahu wa ta'ala. Pra neve në arriti kë musafir i ndeshëm prej Allah subhanahu wa ta'ala të cilin jemi duke pritur që një vit të plot. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala disa për e obër e ti për mirësi sina jo zgjate jetën deri sa e arritën hyrjen e këti muajit madhërishëm. Mirë po, në anën tjetër disa tjerëve Allah subhanahu wa ta'ala bëri që t'ja mbyll regjistrat e vepra tyre. Prandaj ata do thot i arriti vdekja edhe unë bëllën e varët e tyre, dhe nuk e arritën muajin e ndeshëm të Ramazanit, për mesilin ata adhurojnë Allahën dhe arrinë knajsinë Allah subhanahu wa ta'ala. Ashtu që thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, u li kulli e gjelin kitab, gjdo e gjel e ka edhe kohën e shkruar kur dhëtë vi. Andaj Allah subhanahu wa ta'ala me urtësin e ti absolute dhe din e ti të pafundme, bëri që disa për njerëzve të arrinë dhe të plotsojnë agjerimin e këti muaje, mirë po gjithashtu bëri që disa prej tyre të mos arrin agjerimin e këti muaje. Prandaj, do thot, krej kjo është me kaderin dhe caktimin e Allah subhanahu wa ta'ala dhe rrugullimin e jetës që Allah subhanahu wa ta'ala bën robër e ti. Mirë po, i humbur dhe i mashtruar është ai i cili e ka arrit Ramazanin dhe del prej Ramazanit dhe nuk përfiton asgjë prej këti muaje. Fa dëshim se gjithë njërë për njëve është për atyre cilët do thotë kanë bërë me katë edhe shpresojnë faljen e Allah subhanahu wa ta'ala dhe që të faljen e të shlyhen gjunat dhe me katët e tina. Dhe kërë Ramazan, kërë muaj i madhreshëm pa dëshim është një shansë për gjithë musliman që të shlyhen me katët e tina. Prandaj besimtari arrin
pendime sa Allah subhanahu wa taala në këtë Ramazan çka nuk arrin në muaj tjetër. Prandaj shanset e adhurimit të Allah subhanahu wa taala janë në dispozicion. Pra në këtë muaj, ashtu që ka tregu pejgamberi sa sa hapen dyrët e xhenetit, shtytësit e sherrit të keqës ngushtohen, dyrët e xhenemit mbyllen, zemrat dhe gjoksat e besimtarve hapen dhe gjejnë prehje, qetësohen, shejtanët renegat prangosen dhe lidhen. Prandaj ata nuk kanë mundësi të kenë efektin e njëjtë ashtu që kanë efektin jashtë muajit Ramazanit. Prandaj gjitha këto gjëra janë për gjërave që muslimanin dhe robin e Allah subhanahu wa taala e ndihmojnë që të kthehen me pendim të Allah subhanahu wa taala, të bëjnë për veprat, të shtojnë për veprat të mira dhe të shlyhen mëkatet e tina. Prandaj Allah subhanahu wa taala ka thënë innal hasanata yudhibna sayyi'at. Dhalika dhikra lidhakirin. Vërtet veprat e mira i shlyhen veprat e këqija, dhe kjo është një përkujtim për ata që duan të përkujtojnë. E padyshim që i privuar për mëshirës të Allah subhanahu wa taala është ai i cili e arrin Ramazanin dhe del prej Ramazanit dhe nuk i falen mëkatet e tina. Prandaj ka humbje më të madhe se sa njeriu të hyjë në fjalët apo të jetë prej aty në personave për cilët ka pas qëllim pejgamberi sa sa me fjalët e tina në hadithin e njohur e që tregon dialogun e timës mes ti dhe mes Gjibrilit a.s. kur pejgamberi sa sa një dit ka hyjë në minber dhe ka thënë tri her amin. Dhe kur është pyet pejgamberi sa sa pse bëre amin apo pse the tri her amin, atër pejgamberi sa sa në njërën për këtyre aminve të regon se ka thonë që Gjibrili me tha edhe me të regoj men edrë këshehre Ramadane felem ju këfër lehu dhe falen nar fe ebe adehu Allah. Dhe ka thonë Gjibrili aji cili arrin muaj në Ramazanit edhe nuk i falen gjenahet dhe si pasoj e kësajna hynë në zjarë të gjenemit dhe të Allah e largofi më shirës tina. Kale kul amin fe kul të amin. Pasaj tha thuaj amin edhe unë thash amin. Për dhe njësa Allah subhanu wa ta'ala i thratë robrit e ti drejt pendimit sinqert, pendimit pasër në gjdo kohë. Ku Allah subhanu wa ta'ala thot ja jo helledhina amenu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O jo cilët keni besuar, pendoni të Allah subhanu wa ta'ala me pendim të pasër, pendim sinqert. Gjithashtu thot wa tubu ila Allahi gjemian ejuhel mu'minuna la'allakum tuflihun. Dhe pëndojnë të Allah të gjithë jo o besimtar njërë që jenit të jenit të shpëtuar. Për dhe sa kjo është në gjdo kohë, atër në muaj në Ramazanit, kjo është e kërkohet më shumë dhe është më parsore. Për arsye se kjo është muaj në cilin shprejet dhe fjalët e besimtarit të rjedhin lirshëm. Po ashtu shkarjet dhe shkeljet e tina paksohen. Dhe në këtë muaj arrihet lirimi për zjarët e gjehnamit. Jemi, do thotë që kemi veshur rrobën e mëkatit. Çdo kush prej ne vazhdon me mëkatet e tina, pavarësisht ato janë ato të mëdha apo të vogla. Prandaj nuk na takon neve që në këtë muaj të Ramazanit të lehtësojmë atë peshën e mëkateve mbi supet tona. Largohemi prej mëkateve dhe gjunaheve shkatërruese, në mënyrë që ta shijojmë kënaqësinë e agjërimit të Ramazanit dhe të ndjejmë atë efektin e tina në shpirtrat tona dhe në sjelljet tona. Mos jetë Ramazani i njëjtë me muaj tjerë. Gjithashtu Ramazani është një shansë i mirë që ne të marrim në përllogaritje vetën tonë. Pra Ramazani tjetë një përkujtus për ne, për gjërat dhe veprat cilat i kemi vepru gjatë gjithë vitit të kaluar. Pra daj nëse gjem që në këto vepra ka hajrë, ka veprat mira, atër le të falendrojmë Allah subhanahu wa taala dhe të shtojmë për i tyre. Nëse gjem se ne gjatë vitit kaluar kemi ba veprat këqija, atë të mendohemi të Allah subhanahu wa taala, të kërkojmë falje, edhe të shtojmë imanin dhe besimin ton, të shtojmë veprat tona në mënyrë që këto vepra të mira të jenë shkak për fshirjen apo shlyerjen e mëkateve dhe gjunave tona. Të dhajmë besën Allah subhanahu wa taala dhe të mbrëmtojmë vetes ton që nuk do të përsërisim prap mëkatet tona. Të mos jalshojmë, të mos jalshojmë frerat vetës edhe dëshirave tona të pa kontrolura. Nëse jemi prej këtyre personave,
edhe kujdesemi për namazet me xhamat, namazet e xhumas në xhami dhe kështu më rad, atëherë inshallah do të jemi prej atyre që kemi kuptuar fjalën e pejgamberit sa sa, i cili thot as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila-jum'a wa ramadanu ila-ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha ijtunibat al-kaba'ir. Pas kohët e namazit kush i fal Gjumaja dhe në gjuma, Ramazani dhe në Ramazan, janë shlyrëse të gjinaheve, nëse besimtari i largohet gjinave të maja. Pra vërtet të flasësh për pendimin është një temë e gjerë. Pra pendimi është një temë e cila do thot kërkon të flitë shumë për të. Mirë po, qka do thot pendim? Pendim është që ne kthehemi te Allah subhanahu wa taala. Ndjem keqardhje, t'i bim pishman për mëkatet tona të kaluara. Të vendosim që mos t'i përsëritim ato mëkate. Të ndërprejmë ato edhe ta kuptojmë apo ta ndjejmë atë shëmtinë e mëkatit në zemrat tona. Dhe këto ta bëjmë si adhurim ndaj Allah subhanahu wa taala. E ne sot, inshallah, do të koncentrohemi më shumë rreth atyre shtytëzve që e shtyjnë besimtarin të kthehet te Allah subhanahu wa taala me pendim sinqert. Edhe do t'i cekim dhe përmend disa prej tyre. Për këtyre shtytëzve është që Ramazani është muaj i sabrit. Ashtu që ka thënë pejgamberi sa sallam, për agjerimin që ai është nisfu sabr, është gjysma e sabrit, gjysma e durimit. Prandaj agjerimi e edukon shpirtin e njeriut që të ketë sabër, të ketë durim, të përballet me vështirësitë. E nëse njeriu do thotë e ushtron veten e tina me sabër, me durim, pa do ndalohet pe gjërat që Allah subhanahu teala ka leju, siç është ushqimi, pija e kështu me radhë, atër padyshim që njeriu të bëj sabër, të bëj durim në gjërat që Allah subhanahu teala ka ndaluar, kjo është më parsorë dhe që kërkohet më shumë. Në këtë mënyrë do thotë besimtari dhe muslimani del prej muajt Ramazanit, duke qenë se e ka ushtru shpirtin e tina në sabër. Edhe në logarin e tina, ka hy ajo gjëja që ajë vërtet mundet me arrit, milan disa prej mëkateve, disa prej gjinave që i ka bo para Ramazanit, e cilat në medjen e tina kanë qenë të pamundur, ose praktisja tyre ka qenë pamundur dhe ka mendu se nuk ka mundësi për së të i lejë ato mëkate. Në këtë mënyrë, çdo kush i cili është sprovuar me ndonjë mëkat, me ndonjë haram të Allah subhanahu wa taala, edhe bën sabër në gjatë muajit Ramazanit, largohet prej këtij mëkati, atëherë ti besimtari i takon më shumë që edhe pas muajit Ramazanit, largohet prej mëkateve, të pendohet te Allah subhanahu wa taala, të kthehet tek ai, edhe kështu të jetë prej atyre të cilët vërtet kanë përfituar prej agjerimit apo dispozitës të agjerimit. Dhe shembulli i tij është shembulli i atij i cili ka kuptuar realitetin e takvallahut dhe vëshmërisë në gjatë agjerimit Ramazanit, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Ja ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." O ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjerimi, ashtu siç ju është bërë atyre që kanë qenë para jush në mënyrë që të jeni të devotshëm. Gjithashtu besimtari muslimaniu është krijesa cilën Allah subhanahu wa taala ka ngrit lart, prandaj nuk i lejohet pa më këndërim që ka orpe Allah subhanahu wa taala të bie në nivelin e kozhve. Ato të cilat do thot kur ti vjen mundësia me hangër dhe pi, hajnë dhe pinë. E ku nuk kanë mundësi, do të ndalohen prej ngrënjes dhe pirjes. Pra besimtari do ta di se Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë që vetëm e lën ushimin edhe agjeri edhe pijen pa kur fa rezultati. Mirë po sekreti madh shtor, i cili kërkohet prej njeriut, që njeriut ta perceptoj dhe ta arri gjatë muajit të Ramazanit, është të falendroj Zotin e tina që ja ka mundësu, do thot, mi arrit ato shkashet për mes cilave përfiton edhe arrin rrisun e tina, ushimin dhe pijen. Në të njëtën kohë, e din se disa prej njerëzve i ka privu prej kësajna. Prandaj, Me gjitha këto mirësi, e din se ai kur nuk ka mundësi mi adhon hakun, drejtën Allah subhanahu wa taala. Prandaj vazhdimisht pendohet, kthehet Allah subhanahu wa taala për mangësitë që i ka bërë karshitina.
Gjithashtu për shtytëzve tjerë është që agjerusit duhet të di që Allah subhanahu wa ta'ala nuk e këthen duan e agjerusit. Po pejgamberi sa sëmë ka thonë, thelathatun la turaddu da'watuhum. Tre persona janë cilëve Allah subhanahu wa ta'ala nuk e u këthen mrapsht lutjen. El imamul adil, njëri për tjero është udhëhesi drejt, agjerusi, e saimu hine juftir agjerusi, kur të bën iftar, o da'watu l-mazlum dhe lutja atina që ka bë pa drejtësi. Pra muslimani do të ketë kujdes, të kushtoj rëndësi, lutjes gjatë iftarit, mirë po dhe gjatë agjerimin përgjësi, sëse pejgamberi sa sam ka të regu në hadithet tjera sakta që vërtet agjerusit gjatë gjithë kohës agjerushum, nuk ja thënë Allah subhanahu wa ta'ala duan atina. Gjithashtu agjerusit do të ketë kujdes edhe të kërkoj falje të Allah subhanahu wa ta'ala gjatë syfyrit. Qërë thëtë Allah subhanahu wa ta'ala vëllë mëstagfirin e bil eshar, i përshunë cilësine besimtarë drejtë, ata janë cilët kërkojnë falje e bani istighfar gjatë syfyrëve. Pe i shkaqeve tjera, ose shtytëzve tjera drejt pendimit, në muajin Ramazanit është, edhe jashtë muajit Ramazanit është që muslimani do thotë të shtoj dhikrin Allah subhanahu wa taala, përmendin Allah subhanahu wa taala dhe të shtoj sadakon. Padyshim çështimi i dhikrit, përmendjes së Allah subhanahu wa taala është ai i cili e zgjeron gjoksin në zemrën e besimtarit, edhe zemra e tij na gjen prehje. Pa Allah subhanahu wa taala thotë ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Vërtet me përmendjen e Allah zemrat gjen prehje dhe qetësohen. Prandaj një zemër e tillë është e gatshme edhe përgatitet që të kthehet te Allah subhanahu wa taala me pendim sinqert. Pra dhikri është ai i cili e përzan shejtanin, edhe i afron me laçet te Allah subhanahu wa taala. Edhe duke ia shtuar kësaj që vetë dhikri është një përshkaqeve që i shlyen mëkatet edhe gjunahet tona. Pra ne si shembull po e përmendim vetëm një hadith pejgamberit sa sa i cili ka thonë: "Men qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin 100 marra", ai i cili thot subhanallahi wa bihamdihi gjatë ditës 100 herë, huttat khatajahu wa inkanet mithle zëbët i lbëhër. Po gjunat e ti në fshihen edhe nëse ato janë sa shkuma e detit. Gjithashtu sadakaja apo lëmosha është dëshmi, provë që njeri jo e synon të mirën, e synon khajrin. Sidomos sadakaja e fshet. U pejgamberi sa sëmë ka thonë, sadaka të sirri, të të fejë vëgada bërë rëmë. Vërte që sadakaja e fshet e shun atë hidrimin e zemrimin e Allahot subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu dihet në hadithe sakta të pejgamberit sa sallam që sadakaja do thot e fshin gjunahin ashtu qysh e fshin apo qysh e shun uji zjarrin. Edhe nëse sadakaja do thot është e preferuar në çdo kohë, atëherë padyshim që ajo ka një privilegj në gjatë muajit Ramazanit. Edhe dihet që pejgamberit sa sallam ka qenë njeriu më bujar, edhe bujarëria tina është prejhë më shumë gjatë muajit Ramazanit. Edhe shtytë se tjerë, thot që e shtynë besimtarin drejt pendimit gjatë muajit Ramazanit janë të shumët. Njërë po një po mjaftohim me kaqë, të thot nuk po e zgjasim me shumë, për shkakë dhe të kohës se limituar, mirë po ti se besimtarë duhet të adish që vargani i të penduarë të Allah subhanët alë në këtë muajit shumë i gjatë, pra ndaj bëhu për i këtyre. Pra ka më mirë se sa Ramazani tjetë muaji ku ti kthehesh te Allah subhanahu wa taala me pendim sinqert. Kthehesh te Allah subhanahu wa taala me kthim sinqert. Edhe duhet ta dish që shenja e pendimit te Allah subhanahu wa taala është pishmani, keqardhja për veprat e tua të kaluara, për veprat e tua të këqija apo gjunat e tua të kaluara. Frika se mos po i do t'i përsërisësh prap të vepra, gjithashtu t'i bojkotosh dhe t'i largohesh prej shoqërisë të keqe dhe t'u shoqërohesh me besimtarë të mirë. Prandaj për fund themi se vërtet kjo dunja do të përfundojë me gjitha gëzimet dhe pikëllimet e saj. Dhe vërtet jetet tona do të përfundojnë, pavarësisht se sa janë gjata apo shkurta ato. Edhe gjithë njerëzit do të kthehen te Zoti i tyre. E ti do të jesh njëri prej atyre që do të kthehesh te Zoti i yt. Sa njeriu ka pritë këtë Ramazan me shpresën më të madhe, mirë po e gjelje ka befasua ta. Pra ndaj të shtojmë në këtë Ramazan për veprat mira, sëse kjo është
Musafiri Allah subhanahu wa taala që ka ardhur ne, me cilin Allah subhanahu wa taala na ka ndëruar pas një kohë të gjatë. Dhe gjithashtu është i deleguari Allah subhanahu wa taala, i cili është pas një kohë të gjatë që ndar prej neve ka ardhur prapë tek ne, prandaj të hapim një faqe të re, një faqe ndritshme me Zotin ton gjatë këtij muaji, të largojmë atë perden, bulesën e të kaluarës tonë, cilën ne kemi harru, mirë pa Allah subhanahu wa taala ka numëruar ato dhe na ka shënu, edhe të kthehemi te Allah subhanahu wa taala me pendim sinqert, tek ai i cili është At-Tawwabu Rahim, i cili pranon pendimin dhe është shumë falës, dhe të kërkojmë falë te Allah subhanahu wa taala për çdo gjëna, mëkat, mangësi dhe shkelje që kemi bërë ka shiti, e lusim Allah subhanahu wa taala që të na mundsoj në bëj për atyre cilët e realizojnë edhe jetësojnë porosin edhe urnën e Allah subhanahu wa ta'ala, i cilët të tutubu ilë Allah i gjemian, e juhe lë mu'minun e ilë allekum të flihun, dhe pëndohen të Allah subhanahu wa ta'ala, gjithë jo besimtar njërë që jeni të dëvotëshëm, dhe lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të napranaj pëndime tona, agjerimin ton, namazet tona, gjitha vepra tjera tona të mira, الله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.